Quhet isat val. Këto mbase janë flakë të fundit, por të tjera shpërthyen gjatë pasdites të sëmërkurës në zonën e Ranës së Hedhur në Shëngjin. Situata ishte alarmante gjatë natës e deri në orët e para të mëngjesit. Për kryetarin e bashkësisë së Lezhës, Pierin Dreun, kjo ishte nata më e rëndë që kishte përjetuar. Se kanë qenë ditët më të vështira që ka kalu jo Shëngjini, por Shqipëria në raport me zjarrët. Ka qenë një përhapje masive e zjarrit parmbrëm, për shkak të erës fort, pa mbasi ne kemi mendu se kemi vunë në kontrol, era fort ka bëtë mundër për një shpëndarje rrofeje të zjarrit, që ka vunë në vështirësi shumë menaxhimin e situatës. Edhe me të vështirë kishin zjarr fiksit që u përballën me flokët. Ka qenë një punë shumë e vështirë për gjitha strukturët e shërbimit zjarfiks, të shërbimit të forcave tërmatosura, forcave vulletare, të emergjensave civile dhe me një fjalë në fund u arrit të bëhet një punë shumë e mirë. Zjarfiksit në tokë u ndihmuan edhe nga ajri për të vënë zjarrin në kontroll. E kjo fatkeqësi shkaktoi panik edhe të banorët, të cilët u evakuan me ndihmën e njësiteve përkatëse. No, jemi të shtrinet këtu me frikë na. Të shtrinet s'kena flet gjumë. Ra atje, ra këtu, ka ra të nëndë, e mram ka ra ne. Ra ne ka ardha aviona, dhe kanë fikë me aviona. Se na pështunën se kemi tu dijek kret mrenën për prunë aeroplane, helikoptera. Si pas autoriteteve shqiptare, përveç dëmëve materiale të lënduar nuk pati. E indikatorët kryesor si pas këtyre të fundit ishin erat e forta dhe temperaturat e larta, duke mos anashkaluar përse shtan ata mundësin e ndezje së zjarit me qëllim.